Surja El Feth, Medinase, 29 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Inna fatahna laka fathan mubina. Ne të dham ty një fitore të qartë, ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. për të t'i falur ty Allahu gabimet e mëparshme dhe të ardhshme, për ta plotësuar dhuntinë e vet ndaj teje dhe për të udhëzuar në rrugën e drejtë. وَيَنْصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا. Dhe që Allahu të jap ndihmë të madhe. هُوَ الَّذِي أَنزَلَ السَّكِينَةَ فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ لِيَزْدَادُوا إِيمَانًا مَعَ إِيمَانِهِمْ وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. Është ai që zbriti qetësi në zemrat e besimtarëve për t'u forcuar besimin krahas besimit që patën. Të Allahut janë ushtrit e qiejve dhe të tokës. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. Ai e bëri këtë për t'i quar besimtarët dhe besimtaret në kopshte në për të cilat rrjedhin lumenj e ku do të qëndrojnë për herë, si edhe që t'u afal gjunahet atyre. Kjo, në sytë e Allahut, është fitoria më e madhe. وَيُعَذِّبَ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ الظَّانِّينَ بِاللَّهِ ظَنَّ السَّوْءِ عَلَيْهِمْ دَائِرَةُ السَّوْءِ وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَلَعَنَهُمْ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Gjithashtu, ai e bëri këtë për t'i ndëshkuar hipokritët dhe hipokritet, idhujtarët e idhujtaret që mendojnë keq për Allahun. Radha e fatkeqësisë, le t'i godas ata. Allahu është zemruar me ata, i ka mallkuar dhe u ka përgatitur xhehenemin. E sa vendi shëmtuar që është ai. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. Të Allahut janë ushtrit e qiejve dhe të tokës. Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Me të vërtet, ne të kemi dërguar ty Muhammed, dëshmitar, sjellës të lajmeve të mira dhe paralajmërues, لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. që ti besoni Allahut dhe të dërguarit të tij, që ta ndihmoni e ta nderoni atë, Muhamedin a.s. dhe që ta lavdëroni atë, Allahun Gjeleshanihu, me namaz në mëngjes dhe mbrëmje. إن
الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. Ata që të janë betuar për besnikëri, në të vërtet, janë betuar për besnikëri Allahut. Dora e Allahut është mbi duart e tyre. Ai që e prish betimin, e prish në dëm të vetes. Por nëse e mban besën ndaj Allahut, ai do t'i jap atij shpërblim të madh. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. Do të thonë ty, arabët e shkretëtirës, të cilët ngelen pas jush. Ne ishim të zënë me bagëtit dhe familjet tona, prandaj lutju Allahut që të na falë ne. Ata thonë me gjuhën e tyre atë që nuk e kanë në zemrat e tyre. Thua ju, kush mund ta pengoj Allahun ndaj jush, nëse ai kërkon t'ju godas, ose nëse synon t'ju bëjë ndonjë të mirë? Allahu e di atë që ju bëni. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. Jo, ju mendua se i dërguari dhe besimtarët nuk do të kthehen kurrë te familjet e tyre dhe zemrat tuaja ishin të kënaqura me këtë trill. Ju ushqyet mendime shumë të këqija dhe kështu u bët popull i pavlefshëm i nisur drejt shkatërimit. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. Kush nuk beson në Allahun dhe në të dërguarin e tij, ta di se ne kemi përgatitur për mohuesit një zjarr flakërues. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. I Allahut është pushteti i qiejve dhe i tokës. Ai fal këtë doj, e dënon këtë doj. Allahu është falës i madh dhe mëshirë plot. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. Ata që ngelen pas jush, do t'ju thonë kur të niseni për të marrë plaçkën e luftës, na lejoni edhe neve që të vim pas jush. Ata do të donin t'i ndronin fjalët e Allahut. Thua ju kurrësi nuk do të vini pas nesh. Këtë e ka thënë Allahu qysh më parë. E ata do të thonë,
Nuk është ashtu, por ju na keni zili. Sa pak që kuptojnë. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. Thuaju atyre arabëve të shkretëtirës që ngelen pas jush. Ju do të thirreni për të luftuar kundër një populli shumë luftarak, nëse ata nuk dorëzohen. Nëse bindeni, Allahu do t'ju jap shpërblim të mirë. Por nëse shmangeni, ashtu siç keni bërë edhe më parë, ai do t'ju ndëshkojë me dënim të dhëmshëm. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما. Nuk është gjunah për të verbrin, as për të çalin, as të sëmurin që të mos marrin pjesë në luftë. Kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, do të shkojë në xhenete, nëpër të cilat rrjedhin lumenj, kurse ai që shmanget do të ndëshkohet me dënim të dhëmshëm. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Allahu është i kënaqur me ata besimtar kur tu betuan për besnikëri në hijen e pemës. Ai e dinte se ç'kishte në zemrat e tyre, prandaj u dha atyre qetësi dhe i shpërbleu me një fitore të afërt. ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. E me një plaçk të madhe që do ta fitojnë. Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. Allahu ju premtoi plaçk të pasur, të cilën do ta fitoni e ju a shpejtoi këtë juve. Ai i largoi duart e njerëzve prej jush, me qëllim që fitoria juaj të jetë një shenjë për besimtarët e vërtet dhe që t'ju udhëzojë në rrugën e drejtë. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. Allahu e di edhe për të tjera fitore e plaçka lufte, të cilat ju ende nuk i keni fituar. Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. Nëse mohuesit nisen në luftë kundër jush, me siguri që ata do të ikin dhe pastaj nuk do të gjejnë as mbrojtës, as ndihmës. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
I till ka qenë ligji i Allahut edhe më parë, e ti kurrë nuk do të gjesh ndryshime në ligjin e Allahut. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. Është ai që I ka penguar duart e tyre ndaj jush dhe duart tuaja ndaj tyre brenda në Mekë, pasi ju dha fitoren mbi ata. Allahu I sheh të gjitha çfarë bëni ju. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. Jo besimtarët, ju penguan t'i afroheni xhamisë së shenjtë dhe penguan kafshët për kurban që të arrinin në vend. Po të mos kishte qenë për disa besimtare në Mekë që ju nuk I njihnit, e kështu mund t'i merrnit në përkëmbë duke bërë gjunah kundrejt tyre pa e ditur, Allahu do t'ju kishte urdhëruar t'i luftonit ata. Sikur ata të ishin veç, ne do t'i ndëshkonim me dënim të dhëmshëm ata, banor të Mekës që nuk besuan. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. Dhe kur në zemrat e mohuesve u shfaq zelltaria pagane, Allahu zbriti qetësinë e tij në zemrën e të dërguarit të tij dhe të besimtarëve, e I bëri ata të mbështeten fort në fjalën e përkushtimit ndaj Allahut. Ata kishin më të drejtë, e qenë më të denjë për të. Allahu është I gjithdijshëm për çdo gjë. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. Allahu e përmbushi me të vërtet vizionin e të dërguarit të tij, I cili kishte thënë: Me siguri ju do të hyni në xhaminë e shenjtë, dasht Allahu, të sigurt, kokëruar dhe flok shkurtuar, pa kurfar frike. Ai e dinte atë që nuk e dinit ju, dhe veç kësaj ju dhuroi një fitore të afërt. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Është ai që e ka çuar të dërguarin e vet me udhëzimin dhe fen e vërtet për ta ngritur atë mbi të gjitha fet. Allahu mjafton si dëshmitar. Muhammadur Rasulullah
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Muhamedi është i dërguar i Allahut. Ata që janë me të, janë të ashpër ndaj jo besimtarve e të mëshirshëm midis tyre. I sheh ata si përkulen dhe bien në sejdë, duke kërkuar dhuntin dhe kënaqësinë e Allahut. Në fytyrat e tyre shihen shenjat e sejdës. Ky është përshkrimi i tyre në Teurat, ndërsa në Ungjil shembulli i tyre përshkruhet si një fare mbjellë që lëshon filiza e forcohet, e pastaj ngrihet e fortë me kërcellin e vet, duke i gëzuar mbjellësit. Kështu përshkruhen ata, me qëllim që nëpërmjet tyre ai t'i zemëroj mohuesit. Për ata midis tyre që besojnë dhe kryen vepra të mira, Allahu ka premtuar falje dhe shpërblim të madh.